përshëndetje miqtë të BCTV. Sot pata kënaqësi, dhe gjithashtu do kem kënaqësi t'ju prezantoj edhe juve mini kondicionerin Pure Air, mini teknologjia, i cili do na shpëtojë në këtë ditë të nxehtë të verës. Gjithashtu do ndajmë me ju tre funksionet se çfarë kryen konkretisht Pure Air. Vazhdojmë funksionin e parë. Funksioni i parë është ai i ftohjes, i freskisë, i cili nuk do të ndonë as pak shëndetin me dhimbjet e qafës, dhimbjet e fytit që na ndodhin zakonisht nga kondicionerët apo mënyrat e tjera të ftohjes, por thjesht duke na freskuar, duke qenë gjithmonë të freskët dhe shumë të kuruar në temë. Atëherë, vazhdojmë funksionin e parë, mjafton të hapim kapakun, i hedhim ujin, dhe për të gjitha ata që dëshirojnë akoma më të ftohtë, ne mund të shtojmë dhe akull. Ja të kemi, mbyllim kapakun dhe mjafton të ndezim. Ja të kemi, është niveli në maksimum, gjithashtu nëse në shumë të ullim pak në pak, pra të kemi një niveli në satar, e shtypim në mënyrë të tjilë dhe e treta për nivelin më të ullit. Kjo është funksioni parë. Këtë e mënyrë mund të bëjmë dhe me antë telekomandës, të cilën mjafton të shtypi ku do shëndodhim në një larkësi të caktuar dhe e komandoj ka larkë. Për të kaluar të funksionin nr. 2, më duhet të bëjmë një pyetje, cilë është problemi kërësor që nga shkakton kondicioneri apo në mënyrat e tjera të freskimit. Sigurisht është tharja e ajrit, tharja pa duke mos pasur lagështirë në ambientin ku ne ndodhemi. Ky është pikërisht funksioni nr. 2 i Pure Air. Nuk thon absolutisht ajrin, por kundrazi, ruan lagështinë në ambientin ku ne ndodhemi. Nuk do jemi më me fytyrë të thatë, të acaruar, me sy të irrituar dhe sigurisht në një lëkurë pa shkëlqim. Dhe një do bëjmë një gjumë të qetë, të ëmbël dhe shumë të freskët, duke qenë gjithmonë në lagështinë e duhur dhe ruajtjen e freskisë natyrale në trupin tonë. Pra, ndezim e njëherë, fillojmë me funksionin e dytë, mjafton të shtyrë butonin e ndezis dhe ja tek i kemi. Dhe se së duke të shumë qarë, se si funksionon, nuk kushtuam ujnë dhe akullin, sjellim lagështirën normale pra të balancuar në ambientin ku ne ndodhemi. Për të kaluar tek funksioni nr. 3, pastrimi i ajrit, për të pasur një ajër të pastër pa mikrobe dhe sidomos për ata që janë paksa alergjik, ne sjellim Pure Air me filtrat e karbonit, të cilat pastrojnë ajrin nga të gjitha mikrobet që neve na rrethojnë. Besoj se është më së qartë. Në momentin që ne gatuajmë, duke pasur Pure Air afër, largojmë të gjitha aromën e pakëndshme që shpeshherë na ndodhet në kuzhinë pasi kemi gatuar. Pa haruar dhe karakteristikën time të preferuar, ajo që e bën të veçantë Pure Air, një tjetër karakteristikë është dhe që shërben si një abazhur. Mund ta tregojmë në këto momente. Në 7 ngjyra të ndryshme. Ju uroj një gjumë të ëmbël, të qetë dhe nesër të jetë tepër të freskët. Miropafshim.